Shikues të nderuar, përshëndetje. Është kënaqësi që t'ju dëshiroj mirëseardhje në atë që do t'jetë një cikël i podcasteve i titulluar EU by Your Side, edhe për qëllim ka pikërisht diskutimet rreth jo vetëm pranisë së Bashkimit Evropian në Kosovë, projekteve të tyre të realizuara, ato që tentojnë të realizohen, por edhe vlerave që Bashkimi Evropian tenton të përçojë në shoqërinë kosovare, dhe atë që patyshim cilësohet si aspirat edhe diçka që e mëton në shoqëria kosovare, që është përçapimi i këtyre vlerave, integrimi në Bashkim Evropian. Është po ashtu kënaqësi që në episodin e parë të këtij cikli të kemi mysafir, sigurisht atë që në kokën time ka qenë adresa e parë për realizim të çfarëdo bisede që ka të bëj me praninë e BE-s në Kosovë dhe një shpjegim jo vetëm kronologjik, por edhe përmbajtësor të kësaj pranie. Është kënaqësi që t'i dëshiroj mirëseardhje Debo Shashut. Përshëndetje, mirëseardhje. Përshëndetje Zark, faleminderit për ftesë. Bëj në një minimum nga 2 këndë, nëse jo dhe më shumë, edhe nga puna që ke bërë në institucionet në Kosovë dhe me pas kohëve të fundit jetu punu konsulent në disa projekte ndërkombëtare dhe kuptohet je bashkëthemelues i institutit e PIK që merret pikërisht me këtë punë, kështu që ndoshta ka qenë ideja ma e mirë që të fillojmë për ta shpjeguar pikërisht praninë e BE-s në Kosovë nga prizmi i bashkëpunimit që e kanë me institucionet e Kosovës. Ke pas përvojë nga dora e parë me ma shumë se sa një garnitur të Brukselit që kanë punu këtu, edhe mund të flasër edhe për mënyrën se si ka evolu kjo prani. Po qysh historia e marrëdhënieve të Kosovës me Bashkimin Evropian është një historie e dashurisë pa kushte nga të dy anët. Më një anë, të flisemi prej nesh, shoqëria e Kosovës, pra jo vetëm institucionet e Kosovës, po shoqëria e Kosovës historike, ka pasur një lidhje me Bashkimin Evropian, po më të themi me Evropën, e cila nuk ka qenë vetëm politike, ekonomike, po ka qenë kulturore. Dhe neve, për neve, BE-a, Evropa, historikisht, ka qenë sinonim i vlerave më sublime, së që është liria. Kjo marrëdhënie ka qenë që pasur, sa që i kam jetu gjitha kohërave, sfidave, ka qenë ylli polar, cilin e kemi ndjekur çdo herë. Në kohërat e vështira, edhe në kohërat më të mira. Neve të orientimin tonë shoqëror për Evropën e kemi pasur çdo herë dhe vazhdojmë të kemi edhe sot. BE-a mund të na shpërblej me gjërat më të mira, por mund edhe të na penalizoj me gjërat më të vështira. Këtë dashurinë ndaj BE-s gjithnjë ka qenë jashtëzakonisht e fortë. Kjo është ana e unë. Ana e BE-s është një dashuri, siç thash, pa kushte, sepse edhe në kohrat kur BE-a e ka pas jashtëzakonisht vështirë të angazhohet me Kosovën, BE-a ka bërë gjërat jashtëzakonshme që të gjej rrugë që të avancoj Kosovën përkundër pengesave që kishte. Pra, shembull flas për limet pas luftës, nuk kishim shtet, nuk kishim çfarë po përkundër asaj që nga fillimi BE-a ka shpikur mekanizma më unik për Kosovën, vetëm që Kosova mos ngelet tropa dhe të bashkohet ti treni Ballkanit Perëndimor drejt BE-s. Pastaj vije momenti i shpalljes pavarësisë, të derit me sot BE-a çdo herë, në çdo hap ka shpikur instrumente unike, dizajnuara vetëm për Kosovën,
mënyrë që Kosova të bashkohet vendeve tjera të Ballkanit drejt BE-s, po që nuk është njohur nga pesë vendet të BE-s. Tani historinë tonë mund ta ndajmë në dy faza. Ajo para pavarësisë dhe pas pavarësisë. Pra para pavarësisë ishte një angazhim rindërtimi dhe rindërkëmbjes të Kosovës, ku BE-ja ka qenë shtyllë kryesore politike dhe ekonomike për të kriju ato themelet e një shteti funksional. Pas pavarësisë, kjo marrëdhënie ka zhvancuar në një nivel tjetër me momentin historik të negocimit të marrëveshjes stabilizimit. Kjo është moment historik, se Po ashtu, nëse shikojmë është ajo që e thati, është instrument veçanërisht i përfiluar për Kosovën, dallon pak prej marrëveshjeve të stabilizim asociimit që i kanë shtetet tjera, por ka qenë një vlerësim që Kosova si pjesë e Ballkanit Perëndimor s'bën të humbë momenti edhe shansi që të fillojë atë cikël të reformave, por krejt themi ne që na kemi një mëso tonë, s'është pike. Exact, shumë e saktë. Ky është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm, është mund të themi historik, sepse deri në atë moment, kundër gjitha marrëdhënieve tona me BE, ne nuk kishim marrëdhënie kontraktuale me BE. Pra kishim shumë marrëdhënie tjera, po jo kontraktuale. Le ta marrim si analogji që nuk kishim të martuar. Kishim marrëdhënie, po nuk kishim të martuar. Prandaj them është moment historik, sepse marrëveshja stabilizim asocimi është hap i parë të një vendi për të antarësuar. Në këtë drejtim ka qenë jashtëzakonisht e rëndësishme që të mbrim atë stadin e barabartë me vende tjera të rajonit, që kjo punë do të merr kohë, o dikur do të antarësohemi në BE. Dhe kjo, siç thanë edhe ti, ka qenë jashtëzakonisht e vështirë të bëhet për anës BE-s, sepse si të bësh këtë me një vend, cilin 5 vendet BE-s nuk kanë. Dhe në këtë drejtim marrëveshja e stabilizimit asocimi ka ndryshuar radikalisht marrëdhëniet tona me BE-n, duke na ofruar një rrugë formale, ligjore për antarësim në Bashkimin Evropian, e cila më nuk është vetëm deklaratë politike, por subjekt drejtës ndërkombëtare, dhe e dyta ka ofruar një kornizë bashkëpunimit institucional, i cili është mënyrë cilësore të niveli krejtësisht tjetër për asaj çfarë kishim. Pse? Sepse marrëveshja e stabilizimit asocimi krijoi mekanizma ligjor dhe institucional të bashkëpunimit mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Ata kur po thonë mekanizmat institucional, shumica nuk e di, nashta për fat mirë dhe të keq do prej gazetarëve që i mbulojmë në ngjarje ditore, kur flasim për BE i kemi një dy, me thonë, vija themelore të menduarit e para dialogu Kosovë-Serbi, për shkak se në procesit që zgjatë mas shumë dytë, edhe e dyta është krejt hallakama që ka qenë në shoqëni lidhur me liberalizimin e vizave. Po kisha dashur pikërisht që të dyja me i kapërcy, edhe kur po flasim për marrëdhënie ndërinstitucionale, flasim pikërisht për krejt aspekte tjera nga të cilat Kosova përfiton duke pas një MSA, sa përfiton një, nuk e di, një biznesmen mesatar në Kosovë, sa përfiton një student mesatar në Kosovë, sa përfiton dikush që s'po di, importon dikush tjetër që merret me veprimtari të cilat tashmë i mundsojnë të qasin ato që është treg evropian, edhe që MSA-ja është dokumenti që ja mundson këtë punë. Exact. Është normale që njerëzit të asociojnë integrimin evropian me atë që gjysmë shaka kishim thonë lajçaku. Vizat, sepse janë aspekte të cilat viza është tjetër historia, sepse kanë ndikuar drejt për drejt në jetën e qytetarëve, ndërsa lajçaku e dialogu janë gjëra të cilat i shohin televizor çdo mbrëmje. Thelbi i integrimit evropian është krejt tjetër dhe ajo është i gjithpranishëm. Kur të dalim tani nga ky objekt në rrugë, ajri që thik është integrimi evropian, sepse mënyra se si funksionon Kosova dhe Kosova B duhet të jetë në përputhje me standardet të FES. Fëmijët që para se kemi ardhur këtu i kemi dërguar në shkollë, është integrimi evropian.
sepse nuk mund pranosh në BE me kurikulat dhe cilësi të mësimdhënies e cila bie nën standardet të BE-s. Pra virtualisht çdo gjë që na rrethon çdo ditë preket nga integrimi i reklamit. Qëllimi jonë si shoqëri nuk është që të sjellim Kosovën në Bruksel apo Berlin po ideja është që sistemi arsimor të Brukselit të bëjmë realitetin në Kosovë. Ti e përmendëm me drejtë që neve këto termat burokratik, sikur që është mekanizmat institucional mësos, nuk nënkuptojmë asgjë. Por fal këtyre mekanizmeve institucional dhe fal kësaj punës burokratike të mërzitshme që çdo ditë bëjnë zyrtarët e institucioneve, këto reforma jetësohen dal nga dal. Pra gjithë këta ekspert, shërbyes që kemi brenda shtetit të Kosovës të punojnë krah për krah me kolegët e tyre nga Danimarka, nga Austria, nga Portugalia, të marrin ekspertizë më të mirë mundshme evropiane në mënyrë që të përdorim atë ekspertizë evropiane si një lloj udhërrëfyesi se si ti bëjmë këto gjëra më mirë. Po ashtu në rutinë të punës si gazetar, dika e fusin fjalin që krejt ligjet e Kosovës duhet të jenë në linjë ose në sinkron me aki, me atë korpusin e ligjeve të Bashkimit Evropian, dhe besoj se asaj pjesë nuk ja huqim, po mandej fillon problemi nëse i zbatojmë me të njëjtën disiplinë apo jo. Prap, a jemi ka thjeshtsojmë shumë, a mjafton veç me marr copy-paste një ligj të Danimarkës ose të Austrisë, apo ka pas vullnet dhe përfshirje të BE-s që edhe me ja përshtat rrethanave në Kosovë dhe me tentu me ngrit standardin në secilin fushë të cilin ligji caktuar mundet me kornizu ose me rregullu. E para duhet të ekzistojë, dhe kjo është primare, duhet të ekzistojë vullneti politik që një gjë e caktuar do të arrihet. E dyta, duhet të ekzistojë ekspertiza brenda administratës së shtetit që të mbështesë këtë vullnet. Dhe treta, duhet të ekzistojnë fonde. Pra ti mund të kesh vullnet politik, mund të kesh edhe ekspertizë, po thjesht të marrim shembullin konkret. Rehabilitimi i Kosovës si emitues më i madh i gazrave dëmshme në Kosovë kërkon para. Pra nuk mundesh me pas ekspertizën e botës, mund të kesh vullnetin politik të botës, po nëse nuk ke në llogari 300 milion euro për me shtin Kosovën ti nuk mundesh me rregullat këtë. Dhe fakti që BE-ja nuk del shumë shpesh me këto shifra ose me zbërthim konkret të donacioneve dhe ndikimit tyne, bën që ndoshta jo të gjithë ta keni idenë e rëndësisë së BE-s, mos e shohin si diçka të larg. Kishim mujt ndoshta në disa minuta të zbërthejmë do prej faktorëve konkret ku donacionet e BE-s e kanë përmirësuar në sektor të caktuar, edhe pse me lehtësi BE-ja dhe me krenari, po që është donatori më i madh në Kosovë. BE-ja është larg donatori më i madh i huaj në Kosovë. Deri më sot BE-ja ka dhënë, nëse s'gaboj, ofër 4 miliard euro para faljas për Kosovën. Dhe kjo është ajo pjesa që them është dashuri pa kusht. Pse BE-ja të rehabilitojë kësaj? BE-ja nuk jeton sa shpenzoj parat të tatim paguesve të tyre, ato mjetët e popullit gjerman mund shpenzohen për gjërat që janë për Gjermanitë nga. Devemi shkurta, digresioni shkurt, po këtë kohë kur Trump i bën këto pyetje, pse unë dërgoj para atje kur ato në të qenë në Amerikë, na këndell dhe themi me vërtet duhet jemi falendërues që BE-ja investon këtu për mirësoj ajrin për fëmijët tonë kur tire ka kjo e BE-ja nga këtë. Kjo është ajo pse them dashuri pa kushte. Tani kthehemi tek disa projekte LX, nëse nuk gaboj ndo afër 100 milion euro, prap para faljas që të rehabilitohet dhe të sjellet emitimi i gazrave në përputhje me standardet e BE-s, në mënyrë që mos kemi çdo dimër këtë alarm për cilësinë e ajrit në Prishtinë. BE-ja ka investuar në
termokos në mënyrë që gjitha emitimet ovulli që den nga keku deri para disa vitesh, që ka dalë në ajër, tani, falë ndihmës BE-s, ai ovulli tani kapet, ai ovulli ngrohet dhe kanalizohet be termokosit në mënyrë që termokosi të ofrojë ato ovull si nxehtësi për banesat e Prishtinës, dhe prandaj ne kemi pa transformimin e termokosit në nga një ndërmarrje me fundje, drejt i ndërmarrje me profit, mere Pallatin e Drejtësisë. Është komplet investimi i Bashkimit Evropian, mere shkollat, mere linjën hekurudore 10, në cilën Bashkimi Evropian po investon tani në kod, dhe pas pak vitesh, kur ajo linjë përfundohet, qytetarët e Kosovës do të kanë mundësi të hypin në tren. Prishtinë, Kosovë po që hypin tren, dhe me tren të shkojnë nga Moska deri në Lizbon. Janë grante pa fund bujqësore. Në bujqëton. Përfitojnë baza vitore. Nuk ka fushë tjetër ku Bashkimi Evropian nuk ka ndryshuar, nuk ka ndikuar dhe ndryshuar realitetin në Kosovë. Kemi qindra fëmijë tonë si vazhdojnë të përfitojnë bursat plota, që të studiojnë jashtë vendit, të arsimojnë jashtë vendit, të kthehen në Kosovë, të kontribuojnë. Edhe njeriu prapë bën këtë pyetje, pse BE-ja të investojnë në të ardhmen e fëmijëve tonë? Këtë e bën vetëm një mik jashtëzakonisht i ngushtë, i cili të don pa kusht. Edhe tash kur dojmë të flasim nashta në pjesën e fundit të emisionit për të ardhmen e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe BE-s, mendoj që prapë duhet pyetjen me nda në spaku dy pjesë. E para është diçka që po duket prej 2003-s, prej Selanikut, vazhdojmë të themi që Ballkani Perëndimor ka perspektivë qartë evropiane, përsërisim si refren edhe politikantëve, gazetarëve, analistët dhe pjesët që soi perspektive profesorët përmirësimi ligjeve etj. Edhe është kjo ana tjetër, ka ndodhur do veprime konkrete, ka ndodhur liberalizimi i vizave, njerëzit janë kajashojnë qysh frymon, qysh funksionon BE-ja, është rrit numri studentëve që studiojnë atje. Disa prej bizniseve kanë filluar të përmbushin do kritere për me eksportu, ka hir dosht me pasi prioritet ndër veprimin më të madh ekonomik, social, akademik, apo me u ndal në tikat politik të cilët vinë ma herët ose ma vonë, ose mund ngjallin reagime ose frustrime të politikanëve të caktuar ose këtu ose në Bruksel. Marrëdhënia jonë me BE-n është marrëdhënie e studentit me profesor. Dakor? Pra, ne kemi disa detyra, cilat profesori ka dhënë, dhe ne duhet si është të përmbushim ato. Neve Bashkimi Evropian i ka përcaktuar një numër detyrave që duhet të kryejmë. Shtetet serioze dallohen prej shteteve jo serioze kur marrin vendime të vështira. Jo vendime të lehta, vendime të lehta do merr gjashtë, serioze ju semës. Po kur vjen koha dhe ti vjen në një kryq që duhesh me marrë vendime të vështira, atëherë që themi në gjuhë popullore dark shopi prej sheqerit. Pra, për dëshmu t'i BE-s që je serioz në rrugën tonë integruese, ti duhesh me marrë këto vendime të vështira. Nuk bëhet integrimi evropian me vendime sekundare. Në këtë drejtim, detyrat tona janë të qarta. E para është dialogu në Serbi, e dyta menjëherë është ndihmimi i ligjit. Thjesht. Këto janë dy fusha ku BE-ja kërkon që ne të vazhdojmë bëjmë progres. Pa bërë progres të dy fusha, çdo gjë tjetër mundesh me pasur do të besoj. Jetojmë një kohë ku Kosovës për gjithë rajonit tonë ju është ofruar një dritare mënësisë. Po nuk e shfrytzuam këtë mënësi, do e gjejmë veten në një ambient ku vende tjera cilat kanë qenë barabarta me neve në proces të integrimit, do e gjejmë veten në një situatë ku ata janë veç shenede shumë më parë. Shkër, diçka që na mbetët me përcjell vitin e ardhshëm që premton me qenë shumë dinamik, spakun politikën e brendshme, nëse na duket që raportet me BE-n lëvizin ngadalë në Kosovë, gjërat din të jenë pak më intenzive, pak më të zhurmshme,
Edhe janë ngjarje të cilave mbase edhe mund t'ju kthehemi ndonjëherë në ndonjë emision tjetër për të bërë ndonjë tik ose për të vërtetuar nëse ky progres është bërë dhe nëse këto shanse janë shfrytzuar. Për sot falenderoj që ishe me ne. Faleminderit dhe arti për bisedën. Në episodin tjetër të podcastit me tema tjera shumë konkrete të ndërveprimit të BE-s dhe Kosovës që jemi herë në ardhshme.